Këshilli Komunal për Sigurinë e Bashkësi i Komunës së Istogut, në mbledhjen e kryesuar nga nënkryetari i Komunës Aleni Manaj, ka shqyrtuar këto pika të rëndit të ditës. Proces verbali nga mbledhja e kaluar, siguria në zonën e përgjeshme të policisë Kosovës, informat nga institucione tjera si Kfori FSK-ja, arsimi për fatësus të komuniteteve tjerë, që janë tendacak sulmi ndaj fëmijëve dhe personave të ndjeshëm, dhuna në familje, mbrojtja të drejtave të personave të cilët privohen nga të drejtat themelore. Parkimi automjeteve në trotuare, pjerrinat në trotuare, pengohet lëvizja lirë qytetarëve në veçanti, personat me nevoja të veçanta. Monitorimi i funksionimit të këshillave në të gjitha shkollat, si dhe problemet që ndikojnë në siguri në zonat urbane të minoriteteve. A ka dikush më shtu tjetër pik, apo kalojmë në votim për aprovim këtë randitës? Kush është për? Kundër s'ka? Abstenim s'ka? Atëherë konsiderojmë që është miratuar rani ditës me 9 pikat e Këshillit Komunal për Sigurinë Bashkësi. Lidhur me pikën e parë të rendit të ditës, komandanti i stacionit policor në Istog, Enver Gashi, gjendjen e sigurisë në komunën e Istogut e vlerësoi të qetë dhe stabile. A i tha se gjatë kësaj periudhe në stacionin policor në Istog janë raportuar gjithsejt 331 raste. Gjendja e sigurisë në zonën e përgjithësisë është e qetë, është stabile dhe është e qëndrueshme. Gjerën këtë moment që unë raportoj para juve i kemi të paraqitura gjithsejt 331 raste. Mirë po për statistikat edhe për dhona tjera, do t'ju raportojnë takimin tjetër për arsye sepse ne e presim tashti raportin 6 mujor i cili do t'hartohet me datën ne. Unë kam prit që mu konsultuo dhe na kur mu majt kjo takim, do t'ishte ma mirë mu pa majt me datën ne apo me datën 2, mirë po në radhën në takimin e arshëm do t'ju prezentoj të gjitha statistikat edhe të gjitha dhonat për të gjitha rastet, dhe më thamë me raportin 6 mujor. Ndërsa për pikat e tjera të rendit e ditës, antarët e KKSB-s raportuan për punën e tyre dhe shqetësimet të cilat i kanë adresuar qytetarët në lidhje me sigurinë në bashkësi. Pasi që është hera parë që unë përmarë pjesë në KKSB në komunën e Istogut, lejani që ta bëjë një prezentim të shkurt. Jam nën Toger Albestrim Regjepi, pjesë e kompanisë për operacione me civil, njësi pranë shtabore shtabit të përgjithshëm. Kryesisht jemi kompani që merret me koordinimin në mes të FSK-s dhe autoriteteve lokale, duke e përfshirë edhe policinë e Kosovës dhe institucionet tjera. Ne si kompani jemi të gatshëm që në çdo kohë të bashkëpunojmë edhe të ndihmojmë nëse na kërkohet komunën dhe institucionet tjera, mjafton vetëm një adresim i juaj drejt neve, edhe nëse dikush ka prej antarëve të KKSB-s në fund mbledhjes mund të shkëmbejm kontaktet në mënyrë që ta kenë një adresë ku mund drejtohen nëse kanë nevojë për ndonjë kërkesë ose çfarë do sqarimi sa i përket FSK-s. Pika tjera nuk kam çka të shtojnë lidhje me sigurinë lokale. Faleminderit. Nga komunitetet mori fjallën Ug Dolci, antari Këshillit për Sigurinë në Bashkësi. Kur bon fjallë për siguri për komunitetin egjiptian, nuk ka ndonjë vërejtje dhe konë tjetër. Ashtë në vend. Qëka kisha deshë me dhe thonë këtu edhe për punësimin e komunitetit egjiptian, që nuk mund mu punësua komunitetit egjiptian. Ashtë problem kërësuar. Tjetër kisha deshë edhe një pyetje për drejtorin e arsimit, në qovë se ka mundësi për transport zemësve të bëndë pagesa nga ona komunës, Mozhovin i Stog, Ljubosh, Cërës i Stog edhe Dubrov i Stog. Këto kam këto informata në teren që më kanë thonë prind mëra mundësive i kishim qodhë në parashkullor fëmit me konë transporti. Tjetër sen, s'ka me fort, fanë dhejt. Po besojt rrët pikës parë, cilën e ngritë të diskutovët e qështja punësimit,
Po mënaj jo vetëm për komunitetin egjiptian, po për gjitha komunitetet, jo është baza ligjore dhe është legislacioni i fuqi, i cili e rregullon marrëdhënien e punës në institucionet tona, qoftë lokale, qoftë qendrore. Po nëse keni raste konkrete, ndonjë shqetësim konkret, mos hezito me adresu. Për pikën e rendit të ditës, qend e ndacak sulmi ndaj fëmijëve dhe personave të ndjeshëm, mori fjallën Skender Hasan Gjekaj. Kuvendi komunal ka kontrat 2 vjeçare në vitin 2021 dhe 2022 me operator ekonomik veterinaria, i cili bazuen ligjin për trajtimin e kafshëve merret me qendën e ACAK. Është debatuar shumë herë dhe kam dhënë sqarime që ligji është i tillë që ne si kuvend komunal kemi të drejtë bazuen ligj vetëm me parandalu shumimin, opo ata që janë smut duke marë masa me vakcinime sen me ndërhy. Në vitin 2021, do mënë nga veterinaria, janë trajtua gjithsej 62 kafsh me vakcin, ndërsa një për shkak të smundjes është trajtua me eutanazi, që shëquin ata në mënyrë profesionale, apo vdekje e lehtë me injekcion. Ndërsa në vitin 2022, deri me tani janë trajtuar gjithsej 80 kafsh, do të thotë që janë është bërë kastrimi edhe vakcinimi i tyre. Bazuen ligj, veterinaria do mënë është obligative me nxon, me bon trajtimin, me vakcin, me kastrim, edhe brenda 15 ditëve me lëshuën në vendin e origjinës. Është problemi përgjithshëm në gjithë Kosovën, është duke u debatuar në mes nivelit qendror dhe lokal, bazuen ligj, nivelit qendror thotë është kompetencë e pushteteve lokale, edhe pse në kohën kur ka qenë kryeministër Ramush Haradinaj e ka pa marrë përsipër që të bëhet trajtimin në gjithë Kosovën, e ka marrë një vit ndërprerje dhe tash është met kjo farë vakumit në mes nivelit lokal dhe qendror. Komuna e Prishtinës ka filluar një iniciativë me që e ka buxhetin pak më të fortë të merë masa me organizatat ndryshme, qoftë vendore, qoftë ndërkombëtare, cilat merren me trajtim të qenve ndacak, dhe është në një procedurë që mund të jetë si model për komuna tjera për zgjedhje. Në lidhe me këtë pikë trani ditës, qantë ndasak, ju informoj që gjatë periudhës kohore 1 janar 2022, deri në këtë moment, nuk kemi pasur rastet të inicuara për sulm të qytetarëve nga qantë ndasak. Mirë po, kjo pikë përbën shqetësim për qytetarët edhe për institucionet e sigurisë. Thash, nuk kem pas rastet të inicuara, mirë për rastet që jenë raportuar, që kam paraqit shqetësim qytetarët, kemi pas disa edhe i kemi adresu pranë njerëzve kompetent në kuvend komunal. Do e mos e kritiku komunën, se po shjetë edhe ajo është e logjikshme që komuna nuk është autoriteti themeliori që mund me zgjedhë këtë problem, po duhet organet shtetënore, qysh është e mundshme shteti ynë mos me mujtë me zgjidhë problemin e qendëve e ndacak. Besoj që gjithë e dani mendimin tim, kur i shifni ato incizimit që i bojnë këta televizionet në për rrugët e Prishtinës, një masë e madhe e qendëve e ndacak, cilët edhe nëse kur gjozë bojnë e vrasin synin keq. Dhe me thonë, kjo është një negativitet i madhë për shtetin tonë. Nuk e kom të qartë, të besu shumë, të besu që nuk është një problem që s'mund zgjidhet, nuk e kam qartë pse nuk po zgjidhet kjo problem. Dhe e dyta, po ndodhë po pësoj njerëzit më vëllo. Ka ndodhë i kanë mytë thmin, plus i kanë shqetsu prind, i kanë shqetsu njerëzit që nuk jënë taftë më mbrojt për qenëve ndasak.
Unë veç e mora fjallet me ngrit këtë qëtësim se na këtu nuk kem qëka me bon, s'mujmë nuk e kem në një fuqit madhe me bo diqka. Eventualisht, nëse Zoti Skënder dikun në përmledhje, atje nalt në pjesë, duhet këtë shqetësim me fuqizu, me ngritë si shqetësim, jo i cili mund ka përcejet shkele shko, se e ka konotacionin shumë negativ për shtetin tonë. Sa i përket pikës së rendit e ditës për dhunë në familje, fillimisht mori fjallën kapiteni Enver Gashi. Në lidhe me pikën 6 dhunën në familje, ju informoj që në periudhën kohore nga 1 janari 2022 deri me 31 maj 2022 kemi pasur gjithsejt 20 raste të raportuara në dhunë familje. Në stacionin policor në Istog të gjithë zyrtarët policor janë të udhëzuar që me prioritet të trajtojnë çdo informat për dhunë familje, ndërsa kemi 2 zyrtarë policor të 2 gjinive të cilët punojnë me prioritet në këto raste në kuadër të ekipit të hetimeve të stacionit. Nga niveli qendror, Prishtinë kemi pranuar dhe jemi në zbatim të një projekti të veçantë sa i përket dhunës në familje. Angazhimi me prioritet dhe zbatimi i projektit të veçantë ka pasur efekt të veçantë në uljen e numrit të rasteve të dhunës në familje, si në vijim. Gjatë 5 mujorit të parë të vitit 2021 kemi pas gjithsejt 29 raste, ndërsa gjatë 5 mujorit të vitit 2022 kemi pasur 20 raste, do të thëtë 31% ma pak raste. Gjithashtu, edhe zyra për të drejtat e njeriu dhe barazigjinore paraqiti aktivitetet që do të realizohen në lidhe me këtë temë, për këtë mori fjallën Servete Haxhiaj. Ne zyra për të drejtat e njeriu dhe barazigjinore në planin ton të punës për vitin 2022 kemi para pa që shumë të zhvillojmë shumë aktivitete dhe puna jonë të jetë në mbrojtje të personave ndaj të cilve ushtrohet dhunë, pra për parandalimin e dhunës në familje. Aktivitetet tona janë në bashkëpunim me drejtarët e drejtorive komunale të komunës tonë. Në rrjedhën e këtyre aktiviteteve dhe punëve të në zyrën tonë dua të ceku këtu disa aktivitete që i kemi realizuar. Sektori për të drejtat e njeriut dhe barazigjinore në bashkëpunim me zyrën e personelit kemi vizitu disa institucione për verifikimin e disa se sa janë të mbrojtura të dy gjinit si pas ligjit, si janë kontratat, pushimet, pagat, këtë kemi bënë në shkollën Bajram Curri. Prap sektori jonë në bashkëpunim me drejtoratin për arsim mbajtëm takim për vetëdijen e qytetarëve për të drejtat e tyre, analiza dhe vlerësimi i kostos financiare për subvencionimin e pagesës për kopshte, për fëmijët të nënave vetëushqyese, për fituset e skemave sociale, kështu që jemi marrë vesh që të gjitha nënat vetëushqyese që i kanë fëmijët në kopshte janë të liruara nga pagesa. Abedin Kabashi, drejtori i shërbimeve publike, u ftua të marrë fjalën për pikën e rendit të ditës, parkimi automjeteve në trotuare. Pjerinat në trotuare, pengohet televizia lirë qytetarëve në veçanti, personat me nevojat veçanta. Parkimi automjetëve në trotuare, pjerinat në trotuare, pengohet televizia lirë dhe qytetarëve në veçanti, sa i përket kësaj pike, në bashkë me stacionin e policisë në Istog, konkretisht me komandantin, kemi dalë në teren edhe me policinë e Kosovës dhe kemi evidentu disa padrejtësi që ndodhen gjatë parkimit të automjetëve në qytetin tonë. Jemi zotuar që kjo çështje edhe përmes sugjerimeve, vërejtja o kritika që do të jepet shoferëve, edhe në raste të caktuar edhe me gjoba, do të bëhet edhe një vetëdijsim më i madh i shoferëve. Ndërsa lidhur me pjerrinat në trotuare, ne si komunë dhe si drejtori jemi dalë bashkë me drejtoreshën e Hendikosit dhe zyrtarin tonë për komunikacion në rrugët lokale të komunës, duke përfshirë zonat urbane dhe kemi evidentu ose konstatu pjerrinat që në disa vendet caktume janë të domosdoshme. Për këtë arsye edhe ne si drejtori kemi vendosur ose kemi propozuar që në kornizën e fatmesme 2023-2025
konkretisht në vitin 2023 do të realizohet ky projekt për Pirrinat me një shumë të caktuar me dikon prej 10.000 euro. Në emër të komisionit të formuar, në emër të antarëve të këshillit komunal për sigurinë në bashkësi për monitorimin dhe funksionimin e këtyre këshillave në të gjitha shkollat e komunës së Istogut, raportoi Blendineta Shatri. Do të bëj një raport në emër të komisionit të formuar nga antarët e këshillit komunal për sigurinë bashkësi për monitorimin dhe funksionimin e këtyre këshillave në të gjitha shkollat e komunës sonë. Antarët e këtij komisioni janë gjithsesi edhe antarët e këshillit komunal, Skëndera Sanxhekaj, koordinatori i këshillit komunal për sigurinë bashkësi, kapitan Enver Bashi nga stacioni i policisë, Naim Bejluli, drejtor për arsim, Robert Gegaj, kryesues i këshillit të prindëve të arsimit në komunën tonë dhe on Blendineta Shatri, përfaqësuese e ekipeve vepruese për sigurinë bashkësi. Antarët e këshillit komunal për sigurinë bashkësi, kapitan Enver Gashi dhe drejtori Naim Bejluli, për arsye të angazhimeve të tyre si antarë të komisionit, i kanë deleguar zyrtarë të tyre, Zaim Hyseni nga Policia Kosovës dhe Naim Sadriaj nga DKO-ja. Mungon Robert Gegaj, kryetari i këshillit të prindëve të arsimit në komunën tonë. Tem diskutimi i këti komisioni ishte themelimi i këshillave të shkollave dhe funksionimi i tyre në komunën tonë. Drejtoria e arsimit ka përfiluar orarin e vizita në për të gjitha këto shkollat të cilat i kemi vizituar, duke ju japur atyre paraprakisht një prezentim se kush do të jetë prezent. Në këtë mbledhje morën pjesë edhe përfaqësues të komuniteteve të ndryshme pakic, të cilët paraqitën ankesat e problematikat e tyre që i prekuponin komunitetin e tyre. Bëhet fjalë për përfaqësuesin e kishës ortodokse dhe përfaqësuesen e komunitetit serb. Nga fjalimet e tyre, ju dha fjala më pastaj drejtori të radiotelevizionit Fontana Zeqir Mehmetaj, i cili u motivua nga reagimet e përfaqësuesit të komuniteteve serbe. Zotinën kryetar, faleminderit për fjallën, nuk e po ta njëtë më kyqë në këtë rast, në këtë seonës, hish po që motivu në disa reagime nga jëzoja atje për jësojonit, diçka pak edhe nga popi. Të gjithë ne që jetojmë Kosovë të 23 vite, duhet të jemi të vedishëm që ka ndryshu realitetin Kosovë. Deshtem edhe zdeshtem duhet të pranojmë njëni tjetrin si bashkulltar, si partner, e të mos e konsiderojmë njëni tjetrin si kundërshtar. Këta zotrit në këtë rast nga Osojoni në format ndryshme edhe në vendet e tjera ku jetojnë pakicat të ndryshme, po kanë marak mi pas duhet në të dy pushtetet. Edhe në Kosovë, edhe në Beograd. Nuk ka kur gjotë keqë, le t'i kanë edhe atje. Por, jëtë kërkohet nga ne, qka të mund të nëzirim di shka, ndërsa më mëndu me gjuhu në Beogradit. Qka po du më thonë me këto? Që ku o kemë drejtojë në arsimi, tu a e din fort mirë që shi vepronë arsimi nëse janë. Që shi vepronë shëndetsia nëse janë. Edhe shumë e shumë qka tjetër. Unë për shambull, drejtori e dini furnizoj krejtë arsimin e Istogut me ditarë. Nëso janë kur një ditarë s'ka mujtë me quë, edhe pse janë gjuhën serbe. Nuk ka mujtë me quë, s'mi kanë pranu, kom shku, kom provu, kom kërku asistencë nga policia për zjedhje më shku, nuk më kanë shoqëru në asistencë, nuk kom rëziku më shku vetë. Kemi shku me këforin italian me rastin e një donacionin në Sojan atje që ka qenë në bashkëveprim me komunën e Istogut, nuk në kanë leju më gjiru. Më hunsen dhe tami, qka të kishë bim, po nuk bon me ditë dikush që na pëmorin piktuhit. Du të me kuptu një realitet që kanë ndryshu zdo gjonë në këtë Kosovë pas asaj luftë e mizore që akonë. Duhet më mësu më bashkulltu bashk.
Unë duhet me një vetën të lirë më shku në Sojan, qyshën një në ajë marë këto? Pse unë e zgudzoj më shku atje? Pse mu nuk më lejot më shku më gjiru në Sojan? Po shihin as janë me ka të. Kërkoj asistil për policijë, thë shko vetë, më ta majtë, shko. Më s'ta majtë, s'kem qka më të bo. A kërkojnë siguri për hajni, kërkojnë banderat, kërkojnë kushte, të nga i kërkojnë nështat e prova pak. Veç unë mendoj duhet jemi pak ma fleksibil të dyja palët në këtë rast. Edhe ta kuptojmë njënit jetërin si partner, edhe të bashkullëtojmë bashkë për të ardhme. Mbledhja përfundoj pasi u diskutuan të gjitha pikat e randit të ditës dhe komentet e pjesëmarrësve në këtë mbledhje.